a më të vërtet e ka lejuar Kurani që burri të godas gruan e tij dhe në cilat rrethana ai mund ta godasë gruan. Vargu që e urdhëron rrahjen e grave gjendet në surën 4, surën En-Nisa, në vargun 34. Në këtë varg lexojmë: Burrat janë përgjegjës për gratë, nga se Allahu ka graduar disa mbi disa të tjerët dhe nga se ata kanë shpenzuar nga pasuria e tyre. Prandaj, me atë që Allahu i bëri të ruajtura, gratë e mira janë respektuese, janë besnike ndaj së fshehtës. E ato që u keni drokur e lartësisë së tyre, këshiloni, madje largoni nga shtrati, edhe rahni, e nëse ju respektojnë, atëherë mos u sillni keq ndaj tyre. Allahu është me i larti, me i madhi. Në Islam nuk ka lejohet ne që të marrim, të lexojmë Kur'anin, dhe të marrim një ajet, ta veçojmë, dhe të nxjerrim prej ti legjislacion. Suneti profetit alayhiselam është ai cili i shtjellon këto gjëra. Me që nuk lejohet që të marrim vetëm një varg dhe të nxjerrim prej ti legjislacion, po marrim në konsiderat sunetin e Muhamedit. Pra po lexojmë hadithet për të kuptuar nëse vërtet në Islam lejohet që të rrihen gratë apo kjo është një gënjeshtër nga jo muslimanët. Tek Sahih Muslimi, libri 4, hadithi me numër 3506 lexojmë: Jabir bin Abdullahu transmeton: Ebu Bekri erdhi dhe kërkoi leje për të parë të dërguarin e Allahut. Ai gjeti njerëz të ulur në derën e tij dhe asnjëri prej tyre nuk kishte marrë leje, por Ebu Bekrit ju dha leja për të hyrë brenda. Pastaj erdhi Umeri dhe ai kërkoi leje dhe ju dha, dhe e gjeti të dërguarin e Allahut ulur, të trishtuar dhe i heshtur me gratë e tij rreth tij. Ai, Hazret Umeri, tha: Unë do të thosha diçka që do ta bënte profetin për të qeshur, kështu që ai tha: O i dërguar i Allahut, do të doja të kishe parë trajtimin e bërë ndaj vajzës së Hatixhes kur më kërkove para dhe unë ngrita dhe e godita në qafë. I dërguar i Allahut qeshi dhe tha: Ato janë rreth meje siç e shihni, duke kërkuar para shtesë. Ebu Bekri pastaj u ngrit dhe shkoi te Aisha dhe e goditi në qafë, ndërsa Umeri u ngrit para Hafsës dhe e goditi atë duke thënë: Ti i kërkon të dërguarit të Allahut atë që ai nuk e ka. Në këtë hadith shohim se si dy nga shokët e Muhamedit godasin gratë e vetë Muhamedit, dhe në lidhje me këtë gjë Muhamedi nuk thot asnjë gjë, pra në mënyrë indirekte e aprovon dhunën ndaj grave. Dhe jo vetëm që e aprovon, por kjo gjë e kënaq dhe i ngre humorin, sepse qesh kur Umeri i tregon që ka goditur një nga gratë e ti. Në vazhdim lexojmë nga Buhariu, libri 8, hadithin me numër 828, transmeton Aisha: Ebu Bekri erdi drejt meje dhe më goditi dhunshëm me grush dhe tha: Ti i ke mbajtur njerëzit për shkak të gjerdanit tënë, por unë qëndrova e pa lëvizur si kur të isha e vdekur që të mos zgjoja të dërguarin e Allahut dhe nga që goditja ishte shumë e dhimbshme. Kjo mund të mos jetë dhunë ndaj bashkëshorteve, por tregon se sa normale ishte dhe është në botën islame dhuna ndaj grave, aq sa mund të rrihen dhe gratë e vetë Muhamedit. Dhuna ndaj grave ishte duke u zhvilluar për para syve të Muhamedit dhe nëse Muhamedi apo Allahu do të ishte kundra dhunës ndaj grave, minimalisht duhet ta kishin ndaluar në mënyrë të qartë, ashtu si që ndalojnë dhe ndëshkojnë gjërat që u prishin punë. Në vazhdim lexojmë hadithin me numër 132 në librin 7 të Buhariut. Transmetohet nga Abdullah bin Zama, pejgamberi tha: Askush nga ju nuk duhet ta fshikulloj gruan e tij ashtu siç fshikullon një skllave dhe pastaj të kryej marrëdhënie seksuale me të në pjesën e fundit të ditës. Nga ky hadith duket mjaft qartë se Muhamedi nuk e dënon as pak rrahjen e grave. Mund të duket se thjesht mundohet ta bëjë të duket sikur e zbut pak, por përsëri thot se të rrahësh gratë nuk përbën asnjë problem. Nëse e shohim në një këndvështrim tjetër, mund të themi se Muhamedi mund të jetë duke thënë: Ju burra, në ditët që i fshikulloni gratë tuaja ashtu si fshikulloni sklavërit, në darkë thjesht mos kryeni marrëdhënie seksuale me to. Do marrim çështjen e goditjes së gruas në Islam dhe në traditën profetike. Aisha radhiyallahu anha, Zoti qoftë e kënaqur me të, ka përmendur që profeti sallallahu alaihi wasallam në gjithë jetën e tij nuk ka goditur asnjëherë as grua, as shërbëtor dhe as fëmijë. Dhe po të ishte diçka që është urdhëruar me Kur'an, atëherë do të ishte profeti alayhiselam i pari që ta zbatonte këtë gjë, ose të paktën ta bënte një herë në jetë për të treguar të tjerëve që është diçka e lejuar. Për këtë çështje, në vazhdim lexojmë hadithin me numër 2227 të librit 2 të Sahih Muslimin. Transmeton Aisha: Muhammed bin Kais u tha njerëzve: A nuk duhet ju tregoj një hadith të profetit të shenjtë me autoritetin tim dhe me autoritetin e nënës sime? Menduam se e kishte fjalën për nënën që e kishte lindur. Ai, Muhammed bin Kais, pastaj raportoi se ishte Aisha ajo që e kishte transmetuar këtë. A nuk duhet ju tregoj për veten time dhe për të dërguarin e Allahut? Ne tham: Po. Ajo tha:
kur erdhi radha ime që i dërguar i Allahut ta kalon të natën me mua, ai u kthye në krah, veshi mantelin, hoqi këpucët dhe i vendosi pranë këmbëve të tij dhe shtriu cepin e shallit të tij në shtrat dhe pastaj u shtri derisa mendoi se mua më kishte zënë gjumi. Ai e kapi mantelin ngadalë dhe veshi këpucët ngadalë, hapi derën dhe doli, dhe më pas e mbylli pa shurm. Mbulova kokën, vura velon dhe shtrëngova mbështjellsin e belit dhe më pas dola duke ndjekur hapat e tij derisa arriti në baki. Ai qëndroi aty dhe qëndroi për një kohë të gjatë. Ai më pas ngriti duart 3 herë dhe pastaj u kthye dhe u ktheva edhe unë. Ai i shpejtoi hapat e tij dhe unë gjithashtu i shpejtova hapat e mi. Ai vrapoi edhe unë vrapova. Ai erdhi në shtëpi dhe erdha edhe unë në shtëpi. Mirë po unë i parapriva dhe hyra në shtëpi, dhe ndërsa u shtriva në shtrat, ai, profeti i shenjtë, hyri në shtëpi dhe tha, pse o ai që je pa frymë? I thash, nuk kam asgjë. Ai tha, më trego ose do të më njoftoj imprehti dhe i vetdijshmi. Unë i thash, i dërguar i Allahut, babai dhe nëna ime qofshin shpërblim për ty, dhe pastaj i tregova atij të gjithë historinë. Ai tha, a ishte errësira e hijes suaj që pash para meje? Unë thash, po. Ai më goditi në gjoks që më shkaktoi dhimbje dhe më tha, a mendove se Allahu dhe i dërguari i tij do të bënin padrejtësi ndaj teje? Në vazhdim do të lexojmë dhe urdhërimet e drejtë për drejta që Muhamedi ka dhënë në lidhje me rrahjen e grave. Tek Sunan ibn Majah, lexojmë hadithin me numër 1986 të volumit 3. Transmetohet se Eshath bin Kais ka thënë, isha mysafir në shtëpinë e Jumerit një natë, dhe në mes të natës ai shkoi dhe e goditi gruan e tij dhe unë i ndava ata. Kur ai shkoi në shtrat më tha, o Eshath, mëson nga unë diçka që kam dëgjuar nga i dërguari i Allahut. Nuk duhet pyetur njeriu pse erre gruan e tij, dhe mos shkoni të flini derisa të keni falur vitrin, dhe e kam harruar të tretën. Tek Sunan Abi Daud, në librin 2, lexojmë hadithin me numër 2142. Transmeton Omer ibn ul-Hattabi, pejgamberi ka thënë, nuk do të pyetet burri se pse erre gruan e tij. Tek Sunan Abi Daud, në librin 2, në hadithin me numër 2141 lexojmë. Ijas ibn Abdullah ibn Ebu Dhubab transmeton se i dërguar i Allahut ka thënë, mos i rini shërbëtorët e Allahut, por kur Ymeri erdhi te i dërguar i Allahut dhe i tha, gratë janë trimëruar ndaj burrave të tyre, ai, profeti, dha leje t'i rinin ato. Edhe dietarët të cilët e kanë marrë këta jetë kuranor me kuptimin e goditjes, kanë vënë kushte për këtë gjë, duke thënë që goditja në fjalë ka kuptimin vetëm që të goditet gruaja me një mizvak i cili është një shkop i hollë që mund t'i bëhet thjesht tek dora kaq, dhe nuk lejohet goditja e gruas absolutisht në mënyrë barbare. Në fund shohim një hadith që tregon nivelin e barbarizmit të rrahjes së grave në Islam. Tek Buhariu, në librin 7 në hadithin 715 lexojmë. Rifa u divorcua nga gruaja e tij dhe Abdurrahman bin Ez Zubair el Kurazi u martua me të. Aisha tha se zonja erdhi, e veshur me një vello të gjelbër, dhe u ankua tek ajo, Aisha, për burrin e saj dhe i tregoi asaj një njollë të gjelbër në lëkurën e saj të shkaktuar nga rrahja. Ishte zakon i zonjave që të përkrahnin njëra tjetrën, kështu që kur erdhi i dërguari i Allahut, Aisha tha, unë nuk kam parë asnjë grua të vuaj aq shumë sa besimtaret. Shikoni, lëkura e saj është më e gjelbër se rrobat e saj. Kur Abdurrahmani dëgjoi se gruaja e tij kishte shkuar te profeti, ai erdhi me dy djemtë të tij nga një grua tjetër. Ajo tha, pasha Allahun, unë nuk i kam bërë asnjë të keqe atij, por ai është impotent dhe është i padobishëm për mua sa kjo, duke mbajtur dhe duke treguar thekën e rrobës së saj. Abdurrahmani tha, pasha Allahun, o i dërguari i Allahut. Ajo ka thënë një gënjeshtër, unë jam shumë i fortë dhe mund ta kënaq atë, por ajo është e pabindur dhe dëshiron të kthehet tek Rifa. I dërguari i Allahut i tha asaj, nëse ky është qëllimi yt, atëherë dije se është e paligjshme për ty të rimartohesh me Rifan, përveç nëse Abdurrahmani ka pasur marrëdhënie seksuale me ty. Pastaj profeti pa dy djem me Abdurrahmanin dhe e pyeti atë, a janë këta djemthe tu? Abdurrahmani tha, po. Profeti tha, ti pretendon atë që pretendon, do më thënë se ai është impotent. Por pasha Allahun, këta djemi ngjajnë ati ashtu si që ngjajnë sora sorës. Nga sa shohim më sipër është pikërisht Aisha ajo që raporton se gratë muslimane vuajnë më shumë se ato jo muslimane. Pra është Aisha, nëna e besimtarve që i hedh poshtë të gjithë gënjeshtrat që thonë predikuesit musliman, se Islami përmisoi jetën e gruas. Dhe gjithashtu në fund të hadithit shohim që Muhamedi nuk e kritikon as pak këtë burr, por i del në mbrojtje duke mos e marrë parasysh rrahjen e kësaj gruaje. Duket qartë që Muhamedit nuk i bën as pak përshtypje që kjo grua ishte rrahur barbarisht,
por fokusohet tek fakti se kjo grua nuk mund të martohej me burrin e mëparshëm nëse nuk ka kryer marrëdhënie seksuale me burrin e ri dhe tek fakti që t'i dilte në mbrojtje burrit që kishte rrahur këtë grua. Në mënyrë indirekte, ky reagim i Muhamedit është një pranim dhe lejim i çfarëdo lloj niveli rrahje ndaj grave, deri në barbarizëm. Kjo histori vazhdon dhe sot e kësaj dite në të gjithë botën islame. Gruaja vazhdon të mbetet objekt seksi, e nënshtruar, makinë për riprodhim, e për ulur, pa të drejtë shkollimi dhe pa asnjë të drejtë zgjedhje.